Ka kaluar tashmë faza e incidenteve dhe e provokimeve, por është një sulm i Serbisë me një synim shumë të qartë dhe të caktuar. Ajo synon që të fusë Shqiprin në konflikt me Serbin dhe me këtë synon që ta kthej natyrën e konfliktit nga një konflikt i komunitetit ndërkombëtar me Serbin dhe regjimin e Miloševićit në një konflikt midis dy shteteve, Shqipërisë dhe Serbisë ose Shqipërisë dhe Jugoslavisë. Unë mendoj që ndryshimi i karakterit të këtij konflikti është në interes të Serbisë. Prandaj qeveria shqiptare më duket se është treguar e vëmendshme dhe kujdesshme. Natyrisht çdo lloj veprimi i mëtejshëm do të ketë përgjigjen e merituar, por ama unë mendoj se Shqipëria në veprimet e saj politike dhe ushtarake duhet të jetë në unison me NATO-n.